Ndërmarrja publike e veprimtaritë komunale filloi aksionin për mbjedhjen e 10.000 fidanave të luleve në hapësirat e gjelbërta të qytetit. Është kjo faza pare mbjedhjes së luleve sezonale dhe pikërisht ata janë të fokusuara në tre rreth rrotullime: në majet të pazarit, te komuna dhe rreth rrotullimi në plazhin e madh. Kemi mbjellur edhe barin për zgjat hapësirave të gjelbërta. Këtë vit do të kemi ujitjen e luleve me sistemin e mbyllur të ashtu quajtur vaditje pikën nga një pikë, u shpreh për televizionin Teuta drejtori Skender Kalezic. Se i përket ndërmarrjes në drejtori komunale, gjatë kësaj jave ka filluar mbjellja e luleve sezonale dhe pikërisht ato janë të fokusuara në tre rrethet, rrethin majt pazarit që është mbjellur qysh në ditën e Gjumat prentën dhe rreth qendror dhe në rrethin në plazh të madhe. Sa i përket bulevardit Gjergj Kastrioti do të mbjellet para ambullantës dhe prej të komuna deri te Erste Banka. Gjithashtu fokusi veçantë do të jetë në Rër, duke pasur parasysh që atje janë vaznet dhe gjithë ato vazne do të plotësohen me bime sezonale, duke pasur parasysh që edhe në vitit më përpara qyteti ka qenë me ilurzuar dhe gjithashtu ai do të vazhdojë. Njerit bëhet edhe vurja e sistemit për ujitje që do të jetë ndjesi e veçantë, pak ndryshe prej viteve të kaluara, domethënë do jetë sistemi mbyllur ku nuk do të shihen domethënë tubat. Dhe gjithsesi, kjo i falenderoj gjithë stafit punues të gjelbërimit, se me të vërtet temperaturat janë të ngjalta, mirë po kushtet e atilla kanë qenë që për shkak edhe të vonimit të vërës i pushtetit lokal, dhe gjithë atyre pengesave të cilët kemi has, nuk ka ishtë arritë deri sot që të mbehet mbjedhjet. Sa ishtë numri i fidanave, sa lule do të mbjellen? Gjithsejt në këtë tonus do të mbjellen 10.000 fidane, duke pasë parasysh që disa bim dekoruse do të vehen posaçërisht të rrethit të komunalja, edhe atje do të bëhet plasimi sepse ka ardhë deri të prishja e përshkak të punimeve të cilat zhvillohen atje, dhe gjithashtu do të jetë në fokus edhe në antëmalit të rrethit të i krythës, gjithashtu do të kemë edhe në katër kohë pranë tregut të gjelbër dhe pranë asaj shëtiturës. Që gjithësi, ndërmarja mbrenda kësaj jave do të kryi këto punë, duke pas parasysh që ne kemi edhe aktivitet e tjera, por jemi të veçuar, fokus dhe tjetë këtë javë gjelbërimi qytetit. Mbjedhja luleve është dashur të ishte përfunduar moti, por vështërsit me të cilat jemi takuar gjatë kësaj periude, zgjedhjet lokale, mos funksionimi i pushtetit, zvarritja e ndarjes së posteve dukshëm është reflektuar edhe në funksionimin normal të ndërmarrjeve, por edhe të qytetit, u shpreh Kalezic.